Nga zhvillimet sot në Kosovë, kryeministri Hashim Thaçi tha se më 16 shtator do të fillojë funksionimi i doganave në veriun e vendit, si rrëdhoje marrëveshjes për njohjen e vulave doganore të Kosovës nga Serbia. Ai u bëri thirrje qytetarëve serb në veri që të respektojnë vendimet e institucioneve dhe marrëveshjen e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Serbët në veri kanë kundërshtuar këtë marrëveshje duke paralajmëruar veprime në kundërshtim të përpjekjeve për zbatimin e saj. Nga Prishtina e sill Hollësit, korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se mes 16 shtator do të fillojë zbatimi i marrëveshjes arritur të premten e kaluar me Serbinë për njohjen e vulave doganore të Kosovës. Me këtë do të marrë fund edhe vendimi i 20 korrikut për ndalimin e importeve nga Serbia. Njohja e vulave doganore tha i është fillimi i njohjes së Kosovës nga Serbia. Në mbledhjen e sotme të qeverisë tha se mes 16 shtator në vendkarimet kufitare me Serbinë në veri do të fillojë funksionimi i doganave të Kosovës. Qeveria e Kosovës ka agjendën e vet. Agjendë kjo që është në drejtim të forcimit shtetit të ndarjes së kontrabandës së plot, gjithashtu e theksoj të veres në kontrol të plot të kufijet shtetërore mes Kosovës dhe Serbisë. Doganjerët e Kosovës do jenë edhe në pikën 1 dhe 31 dhe do të jenë udhëheqës të doganës, gjithashtu dhe policia e Kosovës dhe do të emrohen nga dogana dhe policia e Kosovës. Natyrisht do të jenë edhe udhëheqësi, por do të jetë prezente edhe kufori. Ai tha se zbatimi i marrëveshjes do të paraprihet nga një fushat informuese për qytetarët në veriun e Kosovës, ndërsa i bëri thirrje Beogradit të informojë qytetarët e Serbisë për rrethana të reja në konflikt me Kosovën, në mënyrë që siç u shpreh të shmangen keqkuptimet e panevojshme. Në veri, përfaqësuesit lokal të serbëve kanë kundërshtuar marrëveshjen e arritur në bisedimet e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe kanë paralajmëruar veprime në kundërshtim të përpjekjeve për zbatimin e saj. Gjatë natës e kaluar ata kishin vendosur bllokada në rrugët që shohin në vendkalimet kufitare me Serbinë për shkak të siç e thënë shqetësimit nga ndonjë operacion i mundshëm i autoriteteve të Prishtinës. Ndërkohë ministri për Kosovën në qeverinë e Serbisë Goran Bogdanović u ka bërë thirrje serbëve në veri të jenë të bashkuar sepse përpara ndodhen ditë të vështira. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi u bëri thirrje qytetarëve serb të respektojnë vendimet e institucioneve dhe marrëveshjen, duke nënvizuar se Prishtina nuk është në konflikt me qytetarët e saj të përkatësisë kombëtare serbe, por me strukturat që ai quajti kriminale. Atje do të vazhdojnë angazhimet e organeve përkatëse të policisë dhe organeve tjera, që këta njerëz që ka shkelur ligjin, që janë të involuar në kontraband, krim, dhe dhëmë të ashtëgjumët vite të përbalen në drejtsin kosovare dhe ashtë ndërkumtare dhe kjo do të ndohë. Kryeministri tha që tha se zbatimin marrëveshjes është edhe në funksion të ruajtjes së tërësisë toksore të Kosovës dhe forcimit të sovranitetit të saj. Beogradi ka kundërshtuar praninë e doganierëve dhe policisë kufitare të Kosovës në vendkalimet në veri, duke kërkuar sërish kthimin në gjendjen e mëhershme në atë pjesë të Kosovës, një kërkesë kjo që është hedhur sot sërish poshtë nga kryeministri Thaçi. Me 25 korrik, qeveria e Kosovës filloi një operacion për vënien në kontroll të dy vendkalimeve kufitare në veriun e banuar me shumicë serbe në funksion të zbatimit të vendimit për ndalimin e importeve nga Serbia që nuk po zbatojnë atë pjesë të Kosovës. Operacioni nxitë reagime të ashpra të banorëve serb, të cilët ngritën barikadën në rrugët kryesore. Një pjesëtar i policisë u vra gjatë një sulmi mbi policinë në afërsitë të Zubin Potokut, një komunë me shumicë serbe në veri. Dhuna bëri që kontrollin e vendkalimeve kufitare ta marrin përsipër forcat e NATO-s, të cilat i shpallën ato vendkalime si zonat të kufizuara ushtarake. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.